Lejonit ju falenderoj për ardhjen dhe në veçanti Kryeministrin Edi Rama, Zëvendës Kryeministrin Arben Ametaj, Presidenten e Provincia di Kozenca Rosaria Sukuru, Kryetarin e Bashkisë Janinës Moses Elisaf, Kryetarin e Bashkisë Brindizit Ricardo Rossi, Kryetarin e Bashkisë Pejës Gazmend Muaxheri, Kryetarin e Bashkisë Tiranës Erion Veliaj, Kryetarin e Bashkisë Shën Dimitër Korone Ernesto Madeo, Kryetarin e Bashkisë Frashinetos Angelo Katapano, Kryetarin e Bashkisë Civita Alessandro Toci, Konsulen e Përgjithshme të Italisë në Vlorë, Ambasador, Antar Qeverisë, Miqë Dashamirës të Vlorës, të gjithë Shqipërisë të Ardhësa Europiane. Nuk di, është duat përshëndes edhe Amir Hollaj, deputet në Parlamentin e Malit Zi. Kur zëvëns kryeministri Arben Ametaj më thirin në zyrë dhe më tha që duhet të krijojmë një koncept të ri mbi angazhimin qytetar në vendimarje, mbi strategjin e Vlorës të Shqipërisë dhe qyteteve Shqipërisë drejtë ardhme së saj europiane si pas agendës Europa e rajoneve dhe qyteteve të Komisionit Europian, mora vërtet seriosisht dhe të parën që që mendova, ishte një titull, sepse titull ishte ai që paraqit fillimisht konceptin. Dhe vendosa këtë qytetit tim, shtëpia ime, duke menduar gjithmonë se kjo është qyteti ynë, në cilën ne kemi ndërtuar jetën, kemi ndërtuar ëndrat tona, jemi lindur, jemi rritur, mendojmë që fëmijët tanë ta vazhdojmë pikërisht jetën këtu, do të jetë një qendër e madhe komunitare ku të gjithë prej nesh, të gjithë këto grupet e interesit janë këtu në përqytet, që kanë investuar para, kanë investuar, kanë studiuar, dhe ata që kanë shkuar jashtë i sjellin në Behar, në Vlorë për të bërë pushime dhe ju tregoj me kënaqësi më të madhe këto ndryshime të mëdha që janë zhvilluar në Vlorë, duhet ta bëjmë sa më afër këtij koncepti të madh evropian, prandaj edhe në këtë konferencë të sotshme nuk jam munduar bashkë me kryeministin kur menduam se cilët mund të ftonin me zëvendës kryeministë, kur menduam se cilat qytete mund të ftonin këtu, nuk kishim atë idenë madhe të sjellim kryetarin e bashkisë Berlinit, kryetarin e bashkisë Vjenës, apo edhe po të marrim njerëz bashkitë të ngjashme me neve, që kanë pak a shumë të njëjtën fizionomi, kanë gati të njëjtën popullat, kanë të njëjtën problematika, të cilat edhe qytetet tona ballafaqohen ditë për ditë. Dhe kështu, të parin që hipa makinës dhe shkova, ishte Moses Elisaf, kryetari i bashkisë Janinës, dhe zhvillova me të një bisedë në Janinë, i fola për Vlorën, nuk kishte ardhur asnjëherë. Dhe duhet ju them një diçka të nderuara zonjë zotrin, që ju keni parasysh që në Vlorë, në këtë qytet, kanë jetuar edhe një grup hebrejsh, vetë kryetari i bashkisë ka një origjinë hebre. Dhe kur më tha që do të vi, kur i fola për rrugicën e hebrejve që kryeministri Rama me aq dashuri e dizajnojnë, për muzeun e hebrejve, këtë juvel të qytetit të Vlorës, që do shta për mendimin tim do tjetë nga më të interesantet muzeum në Shqipërinë, do shta për kuptim plot në arenë ndërkombëtare, ky do tjetë, sepse kjo tregohet e gjitha jo fjatë, dashuria vlonjate, mikpritja vlonjate, apo gjithë shqiptare, dhe ishte me një kërshëri që më pyeste gjithmonë, kanë do i ndryshim, kanë do i ndryshim, do vi, do bëj, do them, do atë shikoj ku kanë jetuar para arsit e mi, sepse ata kanë ardhë nga Janina. Por, ajo që do të thoshja që kur me zëvëndës kryeministin Arben Ametaj konceptuam këtë, në Europë ishte një qetësi e qelqt, sepse premisat ishin dhënë, ka që 24 janar, dhe një muaj më pas, kjo qytetit tim, shtëpia ime, nuk ishte më për gjithë banorët e këtij kontinenti, sepse në Ukrainë, trupat ruse filluan bombardimet, Mariupoli nuk ishte më qyteti apo shtëpia e shumë mira e mira njerëzve të cilët me lot në përsy, me gjakë të plagosu, largoshin një orën par nga shtëpia. Gjithmonë me dëshirën e madhe për të kthyer dhe unë jam mëse i bindur të nderuar zonjë zotrinë se gjermanët kanë një shpresë shumë të bukur, të cilën unë që kur e kam dëgjuar për të parë më ka thithur në zemër. Heimat ist kein Ort, Heimat ist ein Gefühl, thonë gjermanët. A dheu nuk është vendi, a dheu është ndjenja. Do jam mëse i bindur se të gjithë ata që kanë larguar lart e poshtë një ditë do të kthehen sepse ndjenjat i kanë pikërisht aty ku kanë lindur, aty ku kanë traditën, aty ku kanë historinë e tyre. Unë do doja të flisja por sot
kjo adheu nuk është vendi adheu, është ndjenja, kjo është shtëpia, pas tërmetit të dy viteve më parë, ishte një ëndër e humbur për shumë veta dhe këtu në Shqipërinë e Madhe. Ka qenë programi, ka qenë vizioni kryeministrit, ka qenë një zbatim i mrekullueshëm i zëvendës kryeministrit, që këto si asnjëherë në botë, po e them vërtet si asnjëherë në botë, jo për lëvdat, po si asnjëherë në botë, sepse ne jemi vetë kryetarët e bashkive që kemi këtu, e din se çfarë po ndodh në Aquila, e din se çfarë po ndodh në vende ku në Itali kanë tërmeti që akoma janë për çadra, kurse ne ditë për ditë për mjetet e informacioni kemi marrë vesh se u inaugurua kjo lagje, u ndhanë qelsat këtu, u reparua jo shtëpi atje e shkollë, u ndërtua një shkollë e re. Dhe kjo është me përmendimin tim që Edi Rama ka pasur një ide të qartë dhe një vizion. Ide mund të kemi të gjithë të mira, por është vizionja i që orienton drejt të ardhmes. Dhe në këtë kontekst, më lejoni të sjell para jush zëvendës kryeministrin Arben Ametaj. I nderuar kryeministër, të nderuar miq të ftuar, kryetar bashkish, ambasador dhe deputet antar të kabinetit qeveritar, faleminderit për pranimin e ftesës. Më vjen shumë mirë, jam shumë i lumtur që pas disa muajsh pune mundëm të realizojmë këtë ide të thjeshtë për të ndarë me njëri tjetrin dhe me komunitetin ide tona për të ardhmen e qytetit, por duke parë në tërësin e fenomenit, ashtu si që jemi referuar, qyteti im shpia ime, dhe në themel është politika europiane, po politika jonë, për gravitetet e qyteteve si qëndra të zhvillimit ekonomik. Që ditën që kryeministri im, Toni, juaj, mori bashkinë e Tiranës vite më parë, dhe me zhvillimin që mori kryeqyteti, filluam të mendonim që vendi rrotulloi rreth qytetit, dhe jo më qyteti rreth vendit, apo qytetet rreth vendit. Tani, fatmirësisht, për të njëjtën arsye, për shkak të njëjtit njeri, të njëjtit njerëzve, për shkak të njëjtave ambicie, ne kemi mundësi të themi nuk është vetëm Tirana, po është Vlora, po është Fieri, po është Durrësi, po është Korça, po është Gjirokastra, po është Shkodra. Pra, sot vendi ekonomikisht rrotullohet rreth qyteteve. Përmes investimeve, pa tjetër, zhvillimit urban dhe modernizimit, përmirësimit total të konektivitetit, mbështetjes së sipërmarrjeve të reja dhe të rregjën e investimeve të huaja, krijimin e vendeve të reja të punës, për djenin tuaj, për djenin e publikut që në ndjek, vetëm qyteti Vlorës ka nevoj për 1.000 të rinjë të reja, bura dhe gra, që të mbushin ato 1.000 vënde bosh të punës që janë në qytet. Dhe për një sekund, futuni në ëndrin që përbëhet realitet, që do të ndodhi me këtë qytet në 35 vitet që vinë, me të gjithë atë gam investimesh në të gjitha sektorët dhe nën sektorët. Sot shumë qytete, inovative në botë, kanë shkruar histori suksesi përmes një kombinimi mbreslënës të ideve dhe inovacionit, me nevojën për të adresuar me zgjidhje praktike sfidat e menaxhimit të qytetit. Sigurisht që nuk ka qenë gjithmonë kështu, por sot, një shekull më vonë, avancimi i shkencës e teknologjisë së lartë, grumbullimi i më shumë të dhënave sasiore dhe cilësore, materialet high-tech, po japin mundësi shumë arkitektëve dhe planifikuesve urban që të punojnë më zgjuar dhe në mënyrë më precize. Qytetet po investohen për të qenë më të shëndetshëm në aspektin ambiental, më të mëdhenj dhe më tërheqës e më me cilësi për të jetuar. Dua t'ju provokoj me një statistikë shumë interesante që shumë shpejt do të hasim edhe ne në të paktën 7 deri në 10 vitet që vijnë. Popullsia globale pritet të rritet në 10 miliard banor në 2050. Dhe 70% e kësaj popullate do të jetojë në qytete. Në vitet 40, pra në 40 vitet e fundit, bota ka krijuar aq qytete sa në gjithë historinë e njerëzimit. Këto janë statistika që janë të sakta të dhëna nga Kombet e Bashkuara. E ardhmja e njerëzimit është
pashmangshmërisht urbane dhe zhvillimi teknologjik e digitalizimi është një revolucion i pandalshëm, esencial për të garantuar qytetet e së ardhmes, to që quhen tani rëndom future proof cities, të fokusuara tek njerëzit dhe tek ambienti. E pikërisht në pikën e bashkimit mes qyteteve dhe teknologjisë, krijohet oportuniteti për një botë më të qëndrueshme dhe gjithëpërfshirëse për komunitetet. Cilat janë korsitë e politikë bërjes e veprimit, si dhe sfidat që duhen adresuar, cila është arkitektura qyteteve të gjalla, siç i referohen rëndom arkitektët më të mirë të botës, që lëvizin, që krijojnë, që inovojnë dhe që ndërtojnë të ardhmen, për shkak të aftësisë së tyre me komunitetin, bashkit ka një rol shumë të rëndësishëm, të pazëvendësueshëm, por edhe drejt për drejtësit të prekshëm, që bën diferencë në përditshmërinë, në jetën e qytetarëve, ndaj dhe shpeshherë zgjidhjet për sfidat e mëdha globale gjenden pikërisht aty, tek bashkit në nivelin lokal. Shërbimet utilitare, përgjigjen e fatkeqësive natyrore apo pandemive, kujdesi për ambientin, garantimi i infrastrukturës publike, konektiviteti lokal, rajonal dhe më gjerë. Në agendën 2030 të Kombeve të Bashkuara, një nga 17 objektivat ka të bëjë drejt përse drejti me atë që quhet Sustainable Cities and Communities. Dhe këtu roli bashkive është, siç e thash, është i pa tjetërsueshëm. Dua të ndaj me ju eksperiencën tonë mbi dy programe të rëndësishme, të cilat përtej gjithçkaje, përtej programit social, përtej përgjegjshmërisë sociale të një kryeministri, të një qeverie, të një majorance, janë edhe programe ku praktikisht inovacioni dhe urbanizimi janë bërë së bashku. Programi i rindërtimit pas tërmetit, këtu kemi ato element që unë përmënda, pra urbanizimi, inovacioni dhe kombinimi i një bashkëpunimi fantastik midis qeverisë qendrore dhe qeverisë vendore. Nuk dua të ndaloj, por dua të ndaj me qytetarët që të 11 kryetarët e bashkive të zonës së dëmtuar kanë qenë si rallëherë në krye të detyrës 24 orë pranë komuniteteve. Ndërkohë, dua t'ju rikujtoj se shpesh i harrojmë gjërat dhe i marrim të mirëqëna. Programi i rilindjes urbane. Programi i rilindjes urbane ishte një ide dhe ambicie e kryeministrit, e filluar në, po e quaj në miniatur në Tiranë, dhe e aplikuar pastaj në të gjithë Shqipërinë. Praktikisht, projekti i rilindjes urbane është Shqipëria 2030, me fokus qytetet dhe komunitetet. Pra, po ta shikoni atë program, po ta analizoni në vedije politike njerëzore dhe qytetare, është pikërisht përmirësimi i jetës së qyteteve dhe në themel të qyteteve komunitetet. U bën rreth $600 milionë investime, 1000 projekte në të gjithë vendit. Pyetja është, cili është rezultati? Unë po piketoj disa nga rezultatet për të kuptuar se çfarë dimensioni ka pasur ajo ide dhe ajo ambicie në jetën e qytetarëve. Në Korçë, investimi 30 milion euro i rilindjes urbane gjeneron të paktën po aq milion euro të ardhura në vit. Bashkia e Korçës sot mbledh 4 herë më shumë të ardhura vendore se më parë. Nuk po flas për Tiranën, se besoj që Erioni do ta përmendi vet, të cilat përkthehen në më shumë investime publike, shërbime për qytetarët. Numri bujtinave dhe strukturave të turizmit është dyfishuar. Këto janë statistikat të prekshme. Në qarkun Shkodër, numri vizitorve ka një rritje prej mesatarisht 30%. Numri sipërmarrjeve të reja pas përfundimit të programit të rilindjes urbane u rrit me 42% në Shkodër, 30% në Puk dhe 83% në Malsin e Madhe. Në Vlorë, këtu në qytetin tonë, vlera e pronës është dyfishuar pas programit të rilindjes urbane. Të ardhurat e bizneseve janë 40% më të larta, ndërsa sigurisht që te kapacitetet e hotelerisë, megjithëse janë katërfishuar,
jemi 4 herë më pak se çfarë duhet të jemi. Sigurisht një impakt të rëndësishëm, pati reforma territoriale, nga 373 njësi, sot kemi vetëm 61 bashki, dhe transferta buxhetore për bashkit për vitin 2022 krahasuar me vitin 2015, viti i parë i reformës, është 55% më e lartë. Nëse i referohemi vetëm bashkisë Vlorë në 10 vitet e fundit, ka një rritje me 270% të transfertës së pa kushtëzuar. Vlora shëmbull, kumë të plot i një qyteti që e ka kaluar Ylberin, unë kam një seri investimesh të rëndësishme, por nuk do t'i zë të gjitha në gojë, do t'i përmend, nuk do t'i përmend të gjitha, por aeroporti, tuneli, bypassi, triporti, pra porti Marinës, investime turistike, e kanë bërë këtë qytet ta kaloj Ylberin. Sfida tani nuk është më a ka vende pune. Sfida këtu është tjetër, është të kemi sa më shumë të rinjtë të reja, bura dhe gra, që mbushin këto vende pune, dhe sfidën tjetër që e ardhura mesatare për atë vend pune të kaloj cilësisht më lartë. Dhe në referencë të një politike rajonale europiane, dua të provokoj edhe miqt, pra pozitivisht dhe miqt tanë të ftuar. Unë kam qenë në Bari përpara një jave në një konferencë të ngjashme si kjo, ku me të drejtë legjitimisht pretendohet që ajo pjesë e Italisë të jetë uralidhse midis lindjes dhe perëndimit. Unë mendoj, besoj që me atë që po i ndodh Vlorës, me atë që po përjeton Vlora dhe Shqipëria nëpërmjet Vlorës dhe qyteteve, unë mendoj që Vlora është ura më e bukur, më dinjitoze, më e vlefshme, lidhse midis perëndimit dhe lindjes, midis një tregu europian dhe një tregu rajonal. Faleminderit dhe ju uroj që punimet mbara dhe ta shijoni këtë konferencë. Faleminderit. Faleminderit. Unë nuk di nëse juve ju ka rastisë ndo njerë që kur shkoni në një aeroport të huaj, Berlin, qofte edhe në Paris, apo dhe zoni Kalabria. Sa do a thua se, se Franca vetë nuk ka bregdet, a thua se në vëndet e tjera nuk ka bregdet, po i bëhet një reklam të jashtë zakonshme. Kalabris, Puljas. Ne sot kemi ftuar Rosaria Sukura, presidenten e provincës Kozencës, një hapësirë territoriale me gati 750.000 banorë, 151 komuna, nga të cilat 21 janë arbëresh, një hapësirë kulturore do të thotë në një diversitet të plotë, sepse në atë hapësirë atje fliten tre gjuhë, ndoshta katër, por që është italishtja, është arbërishtja, por është edhe greqishtja e vjetër, sepse aty jetojnë edhe të grekët e ardhur të kohës Manja Greka apo Greqia Salentina që është këtu poshtë, por dhe arbëreshët të cilët u larguan nga kjo hapësirë që jemi ne këtu pas rënjes Skënderbeut. Kështu që unë do doja që Rosaria Sukura këtu paranesh na tregonte përvojën e saj, se si ajo e menaxhon këtë hapësirë të madhe, se si shikon ajo prioritet në të gjithë këtë hapësirë, jo vetëm ekonomike, po dhe kulturore, dhe të shikojë ngjashmëritë nëse midis Kozencës, midis Vlorës, midis bashkive që ajo përfaqëson të krijojnë këto binjakzime, këto partneritete. Por më falni, unë do të falenderoj për pjesëmarrjen e tyre, sepse pas kam harruar Haxhi Sulejmanin, kryetarin e kuvendit të Ulqinit, edhe Dashmir Nasufin, kryetarin e asamblesë së Strugës. Për ju. Buongiorno a tutti. Dita të gjithëve. Saluto tutte le autorità. Përshëndes të gjithë autoritetet që marrin pjesë, gjithë pjesëmarrësit në këtë debat shumë stimulues që e vë theksin në kulturën, e diversitetit të vende, territoret, por në të njëjtën kohë edhe në bashkim, në bashkëndarje. Më lejoni përpara se të futem në temën, në çështjen e ditës së sotme, të bëj një përshëndetje, një falënderim shumë
shumë të ngrohtë për Zotin Fate Velaj, që është një artist, një personalitet eklektik, plot, shumë tërheqës, që na tregon pra identitetin e konteksteve geopolitike që dëshmojnë këtë Europë dhe veçoritë e saj, pakës edhe atë qenien e saj kaq të ndryshme, me kaq veçori të ndryshme. Një përshëndetje shumë të përzemërt edhe kryeministrit Edi Rama. Faleminderit për mikpritjen në këtë qytet të mrekullueshëm, në këtë vend të mrekullueshëm ku unë nuk isha qenë më përpara. Faleminderit sigurisht edhe gjithë autoriteteve të tjera, nuk po i citoj të gjitha për të mos gabuar dhe mos harruar ndonjë, por një përshëndetje shumë e ngrohtë për të gjithë ju. Sikurse shikoni në pamje, provinca që unë përfaqësoj është një Europë e vogël, si themi, me njerëz, vende të cilat gjithmonë janë karakterizuar për frymën e tyre të mikpritjes. Provinca e Kozencës është më e gjera me shtrira e gjithë qarkut Kalabris, pra një qark i jugut Italis, por edhe ndër më të rëndësishmit në gjithë Italinë tonë. Më lejoni një përshëndetje, bëj një përshëndetje edhe për skuadrën e zemrës Kozenca Calcio, që vetë pikërisht mbrëm, ndërsa unë isha në udhim për të ardhur këtu, fitoj në kategorinë B me një me ndeshjen e fundit nga pikpamja sportive, na pëlqen ta kujtojmë pra qarkun ton. Sikurse po ju thosha, provinca e Kozencës që unë përfaqësoj ka 151 komuna, të cilat janë të pranishme këtu. Kemi 3 të pranishme, kryetarët e bashkive, të komuniteteve arbëreshë janë të pranishme territorin ton edhe që janë dhe shumë të rëndësishme, ato të San Demetrio Corona, Civita Frashineto që janë në radhë të parë këtu, edhe unë vetë jam kryetare bashkie San Giovanni in Fiore, që është një qytet malor. La nostra provincia jon karakterizohet për nga një peizazh i jashtëzakonshëm, kemi dy dete, Jonin dhe Tirrenin nga ana tjetër, që të dy i përkasin pra Mesdheut, që ja e megjithatë janë kaq shumë të ndryshëm midis tyre. Kemi në anën e Tirrenit çdo vit, pra kemi po flisim më përpara edhe për këtë bashkim që kemi midis nesh. Kemi dhe traditat e lashta izraelite, shumë të njohura në gjithë botën. Nga ana tjetër, kemi zonën arkeologjike të Sibarit, që është një dëshmi pra e një të shkuare shumë të rëndësishme të Greqisë lashtë, pra Magna Greqas, apo në Rosano, qyteti Bizantin, pikërisht për pasurinë e trashëgimisë kulturore që i është lënë pra nga pushtimi Bizantin. Kemi më pas malet, sikur se thash, qyteti im, qyteti ku unë jam që përfaqësoj si kryetare bashkie, është një qytet malor, kemi pra masivin e Polinos, që është park kombëtar dhe Silën, kemi shumë pyje si Colorado, si Skandinavia, pra janë pamje që dëshmojnë këtë ndryshueshmëri të territorit, diversitet, jo vetëm në kulturë, por edhe në peizazhe, një qytet që është jetohet gjithë vitin dhe ofron mrekulli kulturore, historike, që cilat vërtet janë shumë tërheqëse për bukuritë e tyre. Kemi pastaj edhe po themi edhe Sibarin me ku kultivohen agrumet edhe vreshtat. Por provinca e Kozencës është një provincë edhe e mikpritjes, e tolerancës dhe integrimit, sepse kur flitet për territore, flitet edhe për njerëzit. Në këtë pikpamje ndërkulturore, për cilën po flisim për para që sheh shumë etni, kombësi të jetojnë së bashku dhe qindra gjuhë dhe dialekte që bashkëjetojnë në territorin tonë, për sa na përket ne, provincat, mbas ligjit të Rios, pra që nga viti 2015 e këtej, në një farë mënyre kanë rishikuar mënyrën e tyre të organizimit, kompetencat që ka, po themi, provinca, po në përgjithësi provincat italiane, duke u marrë me dy çështje kryesore, pra çështjen e rrugëve nga njëra anë dhe infrastrukturën shkollore, duke konsideruar pra gjendjen e rrugëve, lidhjet automobilistike, një mjet që lidh pra vende turistike, ja pra nga kjo pikpamje provincat janë shumë të rëndësishme për sa i përket promovimit turistik të territoreve tona. Një veçori e territorit ton nga njëra anë turizmi i
identiteti kulturor, identiteti historik, enogastronomia, pra jemi të njohur dhe për verat dhe për kuzhinën dhe bujqësia. Këto, sigur se thash për para, janë vetëm dy shërbime shumë të nda, të cilat duhet i përgjigjet provinca jonë. Vullneti ynë është që t'jemi gjithmonë pran komunave, pran komuniteteve, pikërisht në promovimin e diversitetit tyre, dhe të qëndrojmë afër komunave do të thotë edhe të dialogojmë, të ballafaqohemi dhe me të gjitha institucionet e tjera, edhe të krijojmë ato ura që lidhin, jo vetëm komunat tona, provincat tona, rajonet tona, qarqet, por edhe vendet, kombet, sikurse në këtë rast krijojnë këto shkëmbime kulturore të rëndësishme edhe për te i kufive tanë kombëtar. Pikërisht në këto muaj të tmerrshëm, çdo territor i Bashkimit Evropian duhet të shfaqë, dhe çdo territor, edhe jo evropian, duhet të shfaqë dhe po i shfaqë një solidaritet të madh Ukrainës, sikurse thash përpara, në lidhje me këtë sulm. Dhe shumë e rëndësishme të përforcojmë lidhjen dhe përfshirjen e këtij populli me qëllim që të pasurohet edhe në këtë rast ajo copës diversiteti kulturor që na përket në një farë mënyre. Kjo është pra një këndvështrim kulturor i bazuar mbi, i mbështetur mbi bindjen që vetëm nëpërmjet vitalitetit, pasurisë që lind nga përzierja kulturore, por edhe nga dialogu, nga ballafaqimi, sikurse është edhe ky i sotmi, dhe falenderoj edhe njëherë jo vetëm për ftesën, por sidomos për vullnetin për të organizuar këtë nismë, për të për të ndërtuar një drejtësi, paqe, lidhje kulturore mbi të gjitha dhe ekonomike edhe më të fuqishme. Diversiteti është një vlerë, po është ajo vlerë të cilën e duhet ta promovojmë për t'i bërë komunitetet tona, për të shtuar kohezionin e tyre dhe t'i bëjmë më të jetueshme. Kjo lidhur edhe me përmbushjen e atij objektivi që është pra zhvillimi strategjik me këtë frymë me cilën ne po e zhvillojmë, edhe me rolin që ne kemi marrë përsipër. Nga kjo pikpamje, provinca e Kozencës sot është këtu e përfaqësuar dhe unë jam e sigurt që do të vazhdoj në veprimtarinë e vet marrëdhënieve me këto territore, me shkëmbimet, qoftë nga pikpamja kulturore, por mbi të gjitha dhe ekonomike, në mënyrë që territoret tona, qytetet tona, që përfaqësojnë shtëpinë tonë, por edhe siç tham përpara, lëvizin, qarkullojnë rreth njerëzve, të mund të vazhdojnë edhe një herë, edhe më tej, pra të kryejnë këtë funksion. Një provincë kjo që pikërisht javën e kaluar nëpërmjet meje ishte e përfaqësuar edhe në Greqi, në Selanik. Dhe mbas ndonjë javë aty do të nënshkruajmë një pakt miqësie edhe për të vulosur, si themi, këtë bashkim midis territoreve, bashkim miqësor, sepse nëse duam të rritemi, mund ta bëjmë së bashku nëpërmjet shkëmbimit dhe kohezionit që bëhet shumë i rëndësishëm për të gjithë. Ju falenderoj edhe një herë dhe ju uroj punë të mbarë. Si që thash edhe në fillim, Mozes Elisaf, miku, është pjesë e Bashkisë Ebre të Janinës dhe do doja të jepja një informacion fare të vogël që ebrejt që kanë ardhur në Vlorë në vitet 1800 e ca kanë ardhur pikërisht nga Janina. Por Janina nuk ka qenë thjesht vetëm një qytet, Janina ka qenë edhe një qendër e madhe studimore dhe sidomos për ata rilindas shqiptar, për ata njerëz të ndritur që në atë kohë të vitet 1800 në Zosimeën e Janinës kishin bërë shkollën e tyre dhe ajo ishte gati Harvardi i kohës për marrëdhënie shqiptare dhe vetë Ismail Qemali, i cili ngriti flamurin këtu, ka studiuar në Zosimeën e Janinës. Por ajo që mua më bëri më shumë kurioztar ishte një gazetë gjermane, ishte Süddeutsche Zeitung, që thoshte në një artikull, eine Judas Bürgermeister der Stadt Janina, thoshte in Epirus. Do të thotë një hebre si kryetar bashkie në Epir. Titulli më bëri kurioztar dhe po filloja kush ishte ky person dhe u kërkova të informohesha për të. Fillova të informohesha për të dhe vajta e takova siç e thash dhe bisedën që më përpara. Por këta hebrejt që kanë qenë në Vlorë, të nderuar zonja Zëtrinj, nuk kanë qenë thjesht banor të këtij qyteti, po këta kanë qenë një komunitet i pasur kulturor. Dhe pikërisht në këtë skenë që ne shikojmë këtu, njëri prej tyre, një prej idhujve të këtij qyteti, Dola Saretak me fizharmonikën e tij ka drejtuar festivalet.
i ka drejtuar koncertet e fëmijëve, grupa teatrale dhe të estradës. Po ne kemi gjithashtu Ana Kohen që është në New York City, e cila prej gati 20 vitesh drejton Fondacionin Motra Ciriazi, e cila e përhap shqiptarizmin në të gjithë Amerikën, apo të tjerë si familia Jakoeli, familia Kohen, familia Solomon, të cilët në këtë qytet kanë në rënjë. Dhe kur i thash, Mozes Elisaf, që Edi Rama ka ndërtuar një muze për këtë historinë e lavdishme të popullit shqiptar në luftën e dytë botërore, por dhe këtyre djemve dhe vajzave të cilën në këtë qytet ka lënë gjurmë të pashlyeshme, ai tha një po të fortë dhe do të vijë dhe është kënaqësia ime ta tharës, i nderuar kryetar bashkie, për ju. Your Excellency, dear Mayor, shkëlqesia juaj, shkëlqesi tuaj, kryetar bashkie, i nderuar miku im Fate, do doja që t'ju falënderoja për ftesën e nderuar që më bët për të marrë pjesë në këtë takim premtues dhe entuziazmues. Dua të kthej se sa i lumtur ndihem të jem këtu midis polësve dhe miqve të shquar nga vendet tona të dashura fqinje, si edhe kryetar bashkie të vendeve mike. Në fakt, unë jam Mozes Elisaf, jam profesor emeritus në mjekësinë e brendshme interne nga Universiteti Janinës dhe për tre vitet e fundit kam qenë edhe kryetar bashkie i Janinës, një qytet me 120.000 banorë, kryeqyteti i rajonit e Pirit, e po kështu edhe qendra turistike, ekonomike, mjekësore e mëtej kulturore e Greqisë veriperëndimore. Janina konsiderohet jetë një nga qytetet më të bukura të vendit tim, me një rol mjaft thelbësor e qendror në historinë e vendit dhe me një karakteristika shumë kulturore mjaft interesante. Qendrat moderne në fakt bashkëjetojnë me ndërtesa të ruajtura historike, me monumente, gjithashtu me punishtet e njerëzve që punojnë, me shëtitoren në liçen dhe me sheshet e mëdha. Janina ka një komunitet akademik prej 30.000 studentash, i cili lulzon e që përqon një dinamizëm krijuese të gjallë në qytet. Jeta e përditshme e qytetit është e mbushur për plot aktivitete intelektuale dhe interesante. Në fakt, ka gjithashtu gjatë vitit edhe aktivitete sportive që ndodhin në Panvotis. Me shumë interes është fakti që qyteti ynë shtrihet pranë kufirit shqiptar dhe u ofron mikpritje mira shqiptarve që vizitojnë qytetin tonë për arsye të ndryshme. Duhet përmendur që Janina për herë ka qenë një qytet shumë fetar, shumë kulturore, shumë gjuhësor, me ndikime islamike, ortodokse e të tjera të cilat përbëjnë identitetin e tyre. Në fakt kemi të paktën 4 xhami islamike, gjithashtu edhe monumente otomane, një sinagogë, gjithashtu edhe kisha e manastire. Ta janë prova më e dukshme e historisë e traditës shumë kulturore të qytetit për gjatë kohrave. Për më tepër, vlen të përmendet ndikimi i fortë shqiptar në konfigurimin e qytetit tonë. Me gjallë ju e dini që i famshmi Ali Pasha ishte një faktor vendimtar në historinë e gjithë zonës në rezultatin e luftës për pavarësi të Greqisë. Vitin e kaluar në Kongres Ndërkombëtar me kontributin e studiuesve shqiptar për Ali Pashajnë dhe periudhën e tij, u mbajt në qytet me rastin e 200 vjetorit të revolucionit grek për pavarësi. Mëtej, patëm një takim në qershor të 2021-shit me teknokrat, intelektual shqiptar organizuar nga qendra shqiptare për mirëqeverisje. Të dyja palët kanë rënë dakord që të përqendrohen në bashkëpunim me shkëmbim teknik të dijeve në fushën e turizmit, investimeve në tregti, në sektorin e shëndetësisë, përfshihet edhe ndër
veprimet midis njerëzve. Po kështu kemi diskutuar çështjet politikës së sigurisë që ofrojnë një udhërhyes për bashkëpunimin tonë. Përveç kësaj, një mbledhje me gazetar shqiptar e grek u zhvillua 3 muaj më parë në Janin nën patronazhin e Institutit Konrad Adenauer. Që në fakt që e një takim mjaft entuziazmues, ku diskutuan të gjitha pikpamjet, zhvillimet dhe perspektivat e ndryshme. Ka një angazhim të fort nga bashkia për të ruajtur trashëgiminë, e gjithashtu edhe për ta bërë të dukshme të shkuarën shumë kulturore. Një politikë e cila përfshin promovimin e bukurive të qytetit, të shkuarën e pasur historike, monumente, të mbreslënëse ka qënë për parësia jonë kyqe, qysh nga dita e marje së kësaj dhe tyre nga ana ime. Gjatë vizitës dytitore në kryeqytetin shqiptar në 2019, pata shansin të takojat nërveproja me përfaqësues të shkëlqyer të qeverisjes qendrore vendore përfshije dhe kryetarën e bashkisë të qytetit, e do doja ta falenderoja për mikpritjen mjaft të ngrohtë. Jam më parë vizitova Gjirokastrën dhe u takova me kryetarin e bashkisë së qytetit e dua po kështu të falenderoj atë për mikpritjen e tij të çmuar. Kur njeriu bën plane, Zoti qesh, thuhet. Pandemia, koronavirusi na goditi me të njëjtën forcë. Por kjo shtyu edhe thellimin e marrëdhënieve tona, por jo ta anuloj. Unë besoj fort në lidhjen dy palëshe dhe do të doja në fakt që të flisja pak më tepër për disa pjesë sa i lidhje. Njihet dhe dihet mirë që shqiptarët shijojnë që të vinë, të qëndrojnë ta në ushqimin të pëmbleret e tyre në zonën tonë duke shpenzuar kohën e tyre për argëtim, por nuk është kjo e vetmja. Dhe unë nga përvoja, duke qënë se kam shërbyer si mjek në qendrën universitare spitalore në Janin, që pjesa shëndetësore është edhe në thelb të agendës sonë, programeve tona. Shqiptarët e kalojnë kufirin shpesh për të trajtuar në spitale tona dhe kjo është një provë e mëtejshme e solidaritetit dhe mirëkuptimit në disë vendeve tona. Lidhje familjare, miqësore, marrëdhëniet e biznesit janë arsye të mëtejshme të udhëtimeve shqiptarëve në Janin. Ne kemi miq të afërm, kemi bashkëpunuar me partnerë shqiptarë dhe guxoj të them që përgjithsisht grekët dhe shqiptarët janë grupi në katishullin e Ballkanit që kanë bashkëvepruar, bashkëpunuar më shumë në shekullin e 21. Është një gjurmë në ADN-n tonë që për mendimin tim duhet të ulëzoj më tej. Ma mendja e që çdo grek di dhe ka të thotë një histori të këndshme për miqt shqiptar, dhe ne nuk du të lëmë të trashëgimi të spehet. Është një përboj vetjake që duam të ndajmë me fëmijët, me niprit e mbesa tona për të ndërtuar një miqësi të vazhdueshme, të qëndrueshme, të ndërsjellë. Natyrisht, si shtyll të politikave tona është pasja e një politike të hapur. Duam të transformojmë Janinën në një qendër, një pikë hyrëse të vizitorve jugor, të Evropës jugore qendrore. Duam natyrisht që të kemi vende që të kenë një referencë kulturore në vendin tonë. Duam të tërheqim kapital njerëzor, turin, investime. Përpiqemi që të investojmë dhe të bëhemi qendër mjekësor e rajonit për të qenë destinacion kryesor për rajonin. Natyrisht kemi infrastrukturën, kemi vendet, kemi institucionet, e po kështu kemi vullnetin politik për të arritur këto objektiv. Ne po kërkojmë partnerë që të vinë të investojnë në hapësirën tonë e ta transformojmë së bashku në një të ardhme të përbashkët. Shoqëri kryesisht gjermane
po investojnë, ndërkohë që edhe shoqëritë të tjera të pasurive të palueshme, qoftë dhe israelite, po e vendosin radar këtë qendër tonë, pra qytetin tonë. Hapat janë ngadalësuar për shkak të pandemisë, por do të përshpejtohen ndërkohë që po e lëm pas. Diplomacia e bashkisë ka qenë një model i fortë komunikimi midis qyteteve të ndryshme dhe pse jo midis kombeve dhe përbën një mekanizëm influencë dhe ekspozimi. Qyteti ynë ka një avantazh mjaft të mirë konkurues dhe duhet u paraqesim këtë botës. Pra diplomacia e qyteteve duhet të mbetet në fakt diçka vendimtare, pasi këto politika të i kalojnë çdo probleme që mund të krijojnë nga politikat kombëtare, sidomos në zonën tonë ku elementet e pakicave apo edhe parajgjykimet të tjera mbizotrojnë. Shqipëria dhe populli i saj, dhe unë i ftoj këtu me praninë time, të jenë pjesë e këtij vizioni. Ju ftoj të bëhemi bashkë, të ndërtojmë këtë rrugë dhe të ecim krah për krah. Dhe të flasim për avantazhet e zonave tona. Në Janin, qytetarët mund të gjejnë malin, detin, në një distancë shumë të shkurtër nga deti jon, ku janë plazhet blu. Gjithashtu, kemi edhe monumentet historike, muzeume, dokumentacione, thesare, kështjela, gjithashtu qendrën tradicionale të qytetit, gjithashtu manastiret bizantine, së bashku me të tjera elementet i jashtëzakonshme, të cilat janë një garanci për argëtimin e plotë të çdo vizitori. Natyrisht, ne kemi edhe një sër fshatrash të mrekullueshme të cilat shpërndahen nga qyteti drejt maleve. Së fundi, qyteti Janinës ofron alternativa të ndryshme për turistët, si aktivitetet sportive, aktivitetet kulturore, gjithashtu edhe pelegrinazhet në përvendet fetare dhe natyrisht kjo kombinohet me shijet unike gastronomike. Kësaj i shtohet jeta kajtë cilësore argëtuese e natës. Do të shijoni një atmosferë të jashtëzakonshme dhe do të krijoni një përvojë që do ta kujtoni gjithë jetës. Dua t'ju falenderoj edhe një herë për ndihmën tuaj dhe për nderin që më dha të bëjmë pjesë e këtij takimi. Faleminderit. Kryetari bashkisë së Janinës ka bërë gjelos dhe kolegët e tia të Selanikut dhe të Athinës për arsye se Janina sot ka marrë atë edhe statusin e Silicon Valley të Greqisë dhe gjithë firmat e IT-së gjermane po investojnë atje dhe një nga meritat kryesore i takon vetë kryetarit bashkisë i cili ka lobuar. Kur në 5 mars të vitit kaluar, së bashku me kryeministrin, me zëvendës kryeministrin, me ministren e arsimit, ishim në Brindisi për të celebruar, për të rikujtuar 30 vjetorin e eksodit shqiptar në Itali, ishte një fjali e cila do të mbahet mend sot në Brindisi, po që ka sjellë edhe një konfront midis Brindisit dhe Barit, e cili ka thënë kryeministri Edi Rama, i cili tha se Brindisi është më i bukur se Bari. Kryetari pre vëllai, shmiku, vëllai i tij Michele Emiliano, i cili një barez me origjin ngeli pak i dhëruar si ka mundësi, tha, por po të shikosh të bësh një retrospektiv përse. Pikërisht që në kohët antike 300 vjet para se Krishtit filloi Via Apia, rruga më historike e historisë së këtij kontinentit. Nëse rruga e Çelibarit që niste që nga deti Baltik e shkonte deri me Zde, ishte rruga më e vjetër e saj, Via Apia quhet rruga e paqes. Dhe kjo Via Apia, cila kalon nga Roma për në Benevente, në Taranto dhe në Brindisi, ku shpërndaj gjithë civilizimi romak, do të vazhdon të mëtutje këtu në brigje tona me Via Egnatia, cila të përshkron të këtë teritor këtu dhe të shkon të deri në Konstantinopoj. Por,
Ajo që e bënte më të kuptushme këtë shprehje të Edi Ramës, Brindizi është më i bukur se Bari, sepse pikërisht në Brindizi u nisën anijet e para, pikërisht nga ky port. Pikërisht në Brindizi, popullata e atij qyteti, kryetari i bashkisë Miku, qytetari Jon Linomark, Pinomarkion, atë cilin e bën këtu qytetarin deri të Vlorës, hapi porta, i bëri një deklaratë qytetarëve, mos keni frikë. Nga këta që janë të urritur, kanë nevojë për bukë, kanë nevojë për veshje, hapini dyqanet. Dhe pikërisht kjo e bënte Brindizin më të bukur se Barin. Dhe Brindizi ka shumë gjëra të ngjashme. Brindizi është një qytet vërtet i gjallë, por që ka dhe një kryetar bashkie, që nuk është thjesht vetëm një kryetar bashkie, është një shkencëtar i cili e pranoj me njerë ftesën, që kur e mora në telefon, që i thash, Ricardo, do doja ti ishe këtu në Vlorë, pikërisht në këtë konferencë, dhe i nuk tha jo, po tha, do të vi, dhe me vete ka marrë dhe gruan, të zonjën Paula, të cilën e falenderojnë. Grazie, buongiorno a tutte e a tutti. Porgo veramente un caro saluto dalla comunità brindisina e anche dalla numerosa comunità i brindisit dhe nga komuniteti madh shqiptar që është integruar, sikurse e kujtoi fate prej 30 vjetësh pra në Brindisi. Një përshëndetje kryeministit Edi Rama, faleminderit shumë për praninë dhe për ftesën. Një falënderim për Fatevela i cili ka promovuar këtë nismë të sot me na ka bashkuar të gjithëve sot këtu për të folur për të arsyetuar mbi të ardhmen tonë. Një përshëndetje sigurisht dhe për të gjithë autoritetet, kolegëve, kryetar bashkie, të gjithëve ju që jeni këtu të pranishëm. Fate po kujtonte këtë shprehje të famshme të kryeministit Edi Rama që ka mbetur në zemrat e gjithë brindizinëve, pra qytetarëve të Brindizit, sepse jemi gjithmonë në konkurrencë me Bari, në të dëgjosh që Brindizi është qytet më i bukur se Bari, kanë gjallur shumë situata pasaj të interesante. Jemi shumë afër me ju. Në rastin e 30 vjetorit, pra kremtimit të 30 vjetorit, eksodit, kemi pasur, patëm në Brindizi, bëm një rindërtim historik të kujtesës historike, pra që sidomos sot në ndritën e asaj lufte që po zhvillohet, do të thotë që për të përcjellim vlerat e paqes dhe solidaritetit, të ndihmojmë ata që në këto çaste janë në vështirësi, dhe kjo është një detyrë e të gjithëve. Në ato çaste Brindizi pra para 30 vjetësh bëri rolin e vet, pjesën e vet, ata që ishin në vështirësi, dhe sot po bëjmë të njëjtën gjë me popullsinë ukrainase. Jemi dhe duhet të jemi një ur lidhje, të rindërtojmë historinë tonë të mesdheut, sepse ne duhet të kemi të gjithë dytimi krenar. Këtu kemi përfaqësues italian, shqiptar, grek, pra ne kemi krenarin që në këto mbi 2000-3000 vjet histori të njerëzimit, historia ka filluar pikërisht këtu. Historia e komuniteteve perëndimore ka filluar këtu, historia së drejtës, demokracisë, paqes, solidaritetit, dhe këtë duhet pra gjithmonë ta kujtojmë, jo vetëm kur zhvendosen ekuilibrat gjeopolitike në Europën e Veriore apo në zonat të tjera të botës, por krenaria jonë është pikërisht këtu, qytetërimi ynë, civilizimi ynë europian dhe pra perëndimor është këtu. I kemi dhënë shumë kulturës së kohës, epokës sonë, ajo kulture para 2000-3000 vjetëve është ende aktuale sot. Brindizi po ju tregoi dy gjëra për qytetin e sotëm të Brindizit. Është një qytet shumë kompleks sepse ka një aparat industrial të rëndësishëm. Janë rreth 11 shoqëri shumë komshe në Brindisi në sektorin e energjisë, në sektorin aeronautik, të kimis, në sektorin kimik, farmaceutik, pra mund të kuptoni se si ky qytet sot në tranzicionin ekologjik edhe në kërkim të zhvillimit qëndrueshëm marrëveshjeve të emergjencës klimatike ndodhet në një fazë shndërrimi shumë të thellë të proceseve industriale, duke
duke filluar sigurisht nga ato të energjisë ku karbonit, pra qymyrit dhe gazit ne duam qymyrin dhe gazin duam ta zvendësojmë me fotovoltaikun, me apo me energjinë e erës. Këto të gjitha përfaqësojnë, kemi dhe një penalizim mbi aspektin e peizazheve, por duhet të mbrojmë ndërkohë mjedisin, shëndetin, kushtet në të cilat jetojnë dhe duhet jetojnë pra qytetarët. Dhe urojmë pra dhe po shtyjmë drejt një shndërrimi të këtyre proceseve industriale. Sot teknologjitë e reja, të rinovueshme, edhe ato digjitale na bëjnë të mundur të gjithë këto. Është pasaj një qytet që ka një port, sigurisht dhe marr me mend se ju të gjithë shumë prej jush e njohin që lidh drejt për drejt Brindizin me Vlorën. Unë kam ardhur këtu në Vlorë në përmjet tragedit, pra unë isëm mbrë në darkë dhe erdhëm sot në mëgjes. Rreth 250.000 njerëz çdo vit përdorin këtë mjet lidhjeje, pra komunikimi. Kemi dhe një port industrial në ato anët tona që po ju që edhe për sa i përket pra kërçerave. Pikërisht ajo që duam të gjejmë dhe kemi arritur të gjejmë është lidhja midis dy porteve të Brindizit dhe Vlorës, por edhe aeroportin. Aeroporti ka arritur në 2 milionë gjysmë pasagjer, pra aeroporti i Brindizit. Dhe një qëllim tjetër është të lidhim të dyja anët, pra di që edhe këtu në Vlorë do të ngrihet një aeroport që do të jetë sigurisht. Ne e kemi përjetuar në Brindizi një aeroport sot në modalitetet e transportit të shumë i rëndësishëm dhe shton në mënyrë eksponenciale trafikun e njerëzve, pasagjerëve, mallrave dhe do të ketë një impakt mbi turizmin dhe mbi kushtet ekonomike dhe mbi vendet e punës këtu në Vlorë, por edhe vetë porti, sepse sot kemi një lëvizje shumë të madhe edhe me anijet e me kërçerat në Brindizi këtë vit, pra është 80 herë është prekur nga kërçerat, do të thotë pra janë 200.000 njerëz që zbresin, zbarkojnë, jo vetëm në Brindizi, po edhe në vendet e tjera të rajonit tonë, duke bërë që të rritet dhe ekonomia nga kjo pikpamje. Pastaj veprimtaritë të tjera, sikurse thash, ne kemi edhe një gar shumë të rëndësishme, Brindizi Korfuz, pra gar detare. Por duam të bëjmë këto edhe midis Brindizi dhe Vlorës, pra një garë, pra, po themi, mjetë shlundruese, që të mund të ushqejë pasionin e shumë njerëzit. Në këtë, pra, itinerarin Brindizi Vlora, duhet që ta përsërisim të njëjtën përvojë që ne kemi, sepse të lidhim Brindizin si piknisje me barka dhe të mbrin, të cilat të mbrin në Vlorë, mundësisht të përsërisim edhe këtu, pra, të njëjtën mikpritje për këto mjetë lundruese, për këta njerëz, do të bëj të mundur të shtohen, të forcohen marrëdhëniet midis territoreve tona. Pastaj kemi çështje të ndryshme të qytetit. Unë përgëzoj me të vërtetë Vlorën, shera e parë që unë jam këtu në Vlorë dhe kam parë një qytet shumë të bukur. Vërtet ju përgëzoj, Lungomarea është shumë e bukur, është i rindërtuar, një qytet shumë i sistemuar me arterie rrugore, pra me një strukturë rrugore që duket që është bërë një punë shumë e madhe projektimi e një niveli të lartë. Pra nuk është rastësishme, nuk është rastësor fakti sepse një qytet nuk rritet në mënyrë të vetvetishme në këtë mënyrë. Pra vërtet edhe një herë ju përgëzoj sepse kush vjen këtu në Vlorë sheh gjen një qytet modern, të sistemuar, të rregull që ofron shërbime, pra në gjendje të ofrojë shërbime për turistët, gjithashtu shumë italian. Sot duke dal nga hoteli takova dy qytetar nga Bergamo, të cilët më thanë që vinë dhe kalojnë këtu në Vlorë verën, pushimet e verës. E pra, këto gjëra të vogla do të thonë kanë një kuptim të madh atë potencial rritje ekonomike. Dhe kur rritja ekonomike bashkohet i lidhet me cilësinë e jetës, mirëqenien e njerëzve, është një rritje e shëndetshme, sepse hap vende pune cilësore, jo ato që digjen menjëherë në përpjekje spekulative për të hapur thjesht një aktivitet, një sektor aktivitete shpatardhme, ndërsa kjo, sipas meje, ka një të ardhmen shumë të madhe dhe duhet ta ndërtojmë së bashku. Çfarë i vënë në lëvizje njerëzit nëse flasim për turizëm? Sipas meje, njerëzit shtyhen apo lëvizin nga shumë lloje turizmi, por edhe nga kureshtja për të përjetuar një përvojë, nga kultura, si historia, apo të përjetojmë pra si rajone një përvojë
të zhytur, si do thoshim, në një qytet, në të gjitha kuptimet që mund t'u japi këtë përvojë që ata kërkojnë. Ne në Brindisi po punojmë shumë mirë ndërtimin e kësaj përvoje historike të rrugës Apia, që u përmend Regina Viarum, që lind nga Roma, Benevento, Taranto dhe arrin deri në Brindisi, ku janë kolonat përfundimtare të rrugës Apia. Dhe që andej pra, anijet niseshin drejt lindjes Orientit. Këto përpjekje globalizime pakës të sforcuara, sepse romakët nuk ishin edhe shumë të sjellshëm apo të gentil, po themi të mirësjellshëm për sa i përket globalizimit, kundrejt globalizimit. Tek shkallët e rrugës e fundit të rrugës Apia ka vdekur Virgili. Virgili dhe Dante, ju e dini që janë dy nga poetët më të mëdhenj italian latin i pari, Virgili, dhe italian i dyti, Dante. Pra të mbash të lidhur së bashku këto raporte, pra me rrugën Apia, vetë ministri ka bërë një kërkesë për pra UNESCO-n për ta quajtur si trashëgimi kulturore botërore. Pra jemi duke ngritur muzejt ekologjik apo të tjera situata që jo vetëm të tregojnë qytetërimin e para 2000 vjetëve që zhvilluar përreth rrugës Apia, por të rrëfim edhe çka po ndodh sot e në gastronomin apo zhvillimet apo gjithçka që ka të bëjë me evolucionin historik të qytetit. Të vazhdojmë këtë rrugtim, sepse ju keni parë për shembull rrugtimin Santiago's, udha e Santiago's në Spanjë, mira njerëz pra e përshkruajnë çdo vit. Pra është sikur se shikoni pra një po them një shtysë e madhe kulturore edhe njerëzore për pasojat, për efektet që ka. Të vazhdojmë këtë rrugtim pra këtë itinerar nga Brindisi, Vlora dhe mëtej në Greqi, do të thotë që të vendosim në qendër të arsyetimeve të këtyre pra të në nivel mesdhetar, duke u kthyer atyre 2000 vjet historie që përmendëm. Ospitare a Brindisi është kënaqësi të ishte kënaqësi të mikprisnim në Brindisi kryetarin pra po themi kryeministrin Rama, jo vetëm si kryeministër, por edhe një artist të madh, ndoshta do na bëjë edhe nderin të hapi një ekspozitë në Brindisi, do të ishim shumë të kënaqur. Edhe gjithashtu dhe fate që është një tjetër artist i madh që mund të jetë i pranishëm. Pra, për të ndërtuar këtë binjakzim apo këtë marrëdhënie midis popujve tanë, sepse kulturat tona nuk janë shumë larg prej njëra tjetrës, na ndajnë shumë pak kilometra det. Pra, është një histori e cila duhet të vazhdojë, të zhvillohet, të rritet së bashku nga dyja palët. Dhe një arsyetim i fundit, duke u nisur pikërisht te ajo çka pash në Vlorë, pra një vepër e madhe e rigjenerimit urban, që është një tjetër çështje e rëndësishme. Sot flasim për qytete të afër me distancë 15 minuta, qytete ku brenda 15 minutash njerëzit mund të gjejnë çdo shërbim, kopshe, çerdhet apo veprimtaritë kryesore tregtare, pika tregtare. Ne nëpërmjet planit urban edhe lëvizshmërisë qëndrueshme po përpiqemi të rindërtojmë një qytet pra ku gjithçka të gjendet brenda 15 minutash. Vendet kryesore po përpiqemi të gjejmë burimet ekonomike që jo gjithmonë është e thjesht për të bërë, por edhe të kemi dhe arkitektin e lagjes pra në ato 11 zona në të cilat është ndar qyteti, po edhe dëgjimi qytetarëve i nevojave që nga poshtë lart dhe mundësia për të ndërtuar vendet ku njerëzit pra të qëndrojnë së bashku në pika të ndryshme të qytetit, në këto vende që shpesh mund të kenë edhe krisje, fraktura, jo vetëm nga pikpamja territoriale, po edhe shoqërore. Mund të duket çik e çuditshme një qytet si Brindisi, pra 90.000 banor të ketë krisje apo fraktura, po janë të gjitha pra këto pika që duhet të rregullohen, të rindërtohen. Fola pak gjatë, ju falenderoj për durimin, për dëgjimin dhe një herë do të falenderoj pra kryeministrin, zotin Faltevelaj, të gjithat ata që janë këtu pranishëm. Me ftesën që të vazhdojmë këto marrëdhënie, këto takime, në mënyrë që të bashkojmë çka mund të na bëjë më të fortë dhe që mund të zhvillojë të rrisë territoret tona, duke marrë parasysh që paqja dhe solidariteti duhet të jenë faktorët që të na udhëheqin. Faleminderit. Nuk dini se ka qenë kryetar tjetër bashkisë nga Kosova këtu të flasë në këtë sken, por Kazmet Muaxheri, në qofë se të shkoni të pjusni në pej, se cili është do të thonë është mëj miri kryetar bashkisë, ka pas në njërë peja, qysh nga K.
krimi i shtetit të ri të Kosovës. Dhe unë jam i lumtur sot që këtë përfaqësues, jo vetëm të kosovarve, po dhe gjithë komuniteteve që jetojnë atje në Pej, taftoj para jush dhe t'i them dhe njerë falenderit që gjeti kohën dhe rrugën karshi problematikave të ndryshme që kishte në qytet. Falenderit. Falenderit, Zoti Vela. Ftesa që bërë botë jem këtu dhe të flasë në temën qyteti im, shtëpia ime, mund përshtatët mas shumët. Ne si qytet balafaqohemi këto vitet e fundit me shumë probleme, po këto probleme e me mundu me i zgjedh me qytetarët, tu planifiku buxhetin si që planifikon 20 shtëpi i mirë. Në më dhënë, tu e ditë sa kemi buxhet dhe qka mundem e bo se cilin vjet për me regulu qytetin ton apo shtëpin ton. Kjo shtëpi në këto vite ka prosperu dhe vlera e pronave në disa pjesë qytetit është dyfishu, e dika edhe është trefishu. Po problemi maj madhë që e ka një shpi, është kur banorët e saj nuk jo në shpi. Kur gjysma atyne, të më thonë, jetojnë diku tjetër, dhe vinë vetëm në pushime verore me vizitu shpin ose familjen e tyne. Na si qytet i kemi 100.000 banorë rezident që jetojnë komunën e Pejës, po i kemi edhe 105.000 banorë që jetojnë kudo në Evropë, Amerikë, Australi. Në nënë ata sjedhin pare, sjedhin zhvillim, po tash kure konsiderojmë të qytetë si shpi, a i zhvillim më nuk ojmë jaftushë. Në nënë na kemë nevoj tash për banorë të shpi së purit, edhe shpia mos me pas nevoj që banorë të saj me shku diku tjetër. Me qenë punëtor diku tjetër dhe me zhvillu qytetet tjera, por ne kemi nevojën që ata me qenë qytetin e Pejës, me zhvillu Pejën. Besoj që ky problem është kudo në qytetet e Balkanit. Nuk është vetëm Kosovë, Shqipni, por në shta krejtë Balkanit. Më thonë, ideja që qytetet tona t'i bojmë matë mira, matë jetushme, është që t'jetojmë ma shumë në harmoni dhe t'krijojmë komunitete cilat, dhe më thonë, e zhvillojnë jetën pak ma pas stres dhe ndikojnë në zhvillim ma të qëndrushëm të shoqnisë dhe të vendit tëne. Faleminderit për ftesën, besoj që... Për para pak ditësh në New York City, një rrugë atje mori emrin e Gjergj Kastriot Skënderbeut. Kurse për para 2 vjetësh, një rrugë në Tiran mori emrin e Alessandro Leograndes. Këti puljezit të famshëm i cili shkruajti i naufrago, mbi zhytjen e katërit të radës në tragedinë e Otratos. Unë do doja këtu para jush të thërisja atë që unë e quaj vazhdusin më dënjitos të Tiranës modernet e Edi Ramës, a i që sot këtë kryeqytet e bëri kryeqytetin europian të të rinjve, dhe që sot përfaqëson gjithë të mas të madhe universitare që ka Shqipria, por dhe gjithë këta pësirë diplomatike që përfaqëson Shqiprin në përbot. Por ju, Erion Velje. Fate, shumë faleminderit për atributet. Në fakt, atributi për cilën jam më shumë krenar është që jam nip nga Vlora, edhe nga... i rritur nga një nën nga Velqa, dhe në fakt, unë dhe im vlaj, jemi rritur vetëm e nënën, këshu që nëse kam diçka të mirë në punën që bëj, e kam nga Lebrit edhe nga Vlora. Shumë faleminderit, shumë fate për këtë grumullim të miqve, zoti kryeministri, zëvendës kryeministri, që drejton politikisht këtë qark dhe që e ka kthyer dhe në një epiqendër jo vetëm të zhvillimeve të infrastrukturës, po dhe të zhvillimeve të kulturës asaj që flasim. Është shumë e rëndësishme që ne punojmë qytete me llaç, me tulla, me pllaka, me beton, është shumë e rëndësishme që ne punojmë projekte të infrastrukturës madhe si lungomare, po shumë e rëndësishme gjithashtu të punojmë edhe këtë infrastrukturën e vogël që janë këto 10 cm këtu, ku është mentaliteti ynë, ku janë ambicjet tona, ku janë ëndrat tona, ku ne mësojmë nga njëri tjetri. Kur e pyetën një herë Lyndon Johnson, gjatë kohës që ai po lindte presidencën, dhe i thanë: "Zoti president, si mbjetove gjithë këtyre viteve të vështira në Shtetet Bashkuara Amerikës, gjithë ky tension social, u vra presidenti Kennedy?" Edhe Lyndon Johnson thot: "Sa herë që mbaroja punë, thot, në shtëpinë e bardhë,
Shkoja thot në të bësha gati për gjumë, visha ato pijamet e mia, laja dhëmbët, edhe shivja veten pasqyrë dhe i thosha vetes, vla, mund t'ishe kryetar bashkie, ka dhe më keq. Dhe është një nga punët vërtet më sfiduse, por është gjithashtu një nga punët më të mrekullueshme. Unë jam i bekuar që ndjek atë revolucion që Edi Rama nisi në vitet 2000, rithemelimin e Tiranës moderne. Një qytet i cili në fakt lindi si aksident, qeveria jonë ishte në një kongres në Lushnje, ndërkohë pushtohet Durrësi, vjen Marina Italiane në atë kohë, nuk mund të qeverisen në një qytet të okupuar, kështu që një kryetar bashkie, ose ati fshatit vogël që ishte Tirana me 10.000 vet, që ishte gjithashtu dhe imami i qytetit dhe hoxha i qytetit, efton qeverin që të vi për 5 ditë dersa të sqarohet kjo situata në Durrës. Edhe për këtë aksidenti dhe incidenti, qeveria transferohet në Tiranë, po si çdo gjë në Ballkan që merret me një avashlik të të skajshëm, ato 5 ditë u bën 5 muaj, 5 muaj u bën 5 vite dhe pas 5 vite ishte mbreti Zog që pastaj e shpall kryeqytet të shqiptarëve, i cili nisi me 10.000 banorë, sot është mbi 1 milion banorë. Është rritur 100 herë në 100 vite. Pyetja që ne kemi sot për qytetet është, dhe do doja që të bëja disa pyetje provokuese, duke ditur që janë pengesa e fundit përpara fjalimit kryeministrit dhe drekës. Janë cila është ardhmja e qyteteve? Edhe zëvendës kryeministri e parashtroi deri në vitin 2050 70% e popullatës botës do jetojnë në qytete, nuk ka më nevojë për krapunën bujqësi, shumë prej proceseve janë të mekanizuara. Atëherë çfarë do të ndodh? Si do t'i përgjigjemi atyre që thot not in my backyard, jo ke bashkia ime? Unë sot jam i ndërgjeshëm që kur prindrit e mi erdhën si student në Tiranë, mundësia ime e fundit që të shoh vreshta është të rikthehem tek vreshtat e gjyshërve në Vlorë ose në Berat. Për sa kohë që kam pranuar të jetoj në një qytet të madh dhe kjo mundësi është dhënë të gjithëve, një mini Amerikë e Shqipërisë, do duhet që kjo mundësi të mos ketë afat skadence. Do duhet që kjo mundësi të vazhdoj për gjithë tjerët. Nuk është faji dikujt që lindi përpara 18 vitesh në Vlorë ose në një periferi të Vlorës apo dhe qyteteve tjera periferike të Shqipërisë, që i ka ardhur rradha tani të bëhet student të vinë në Tiranë. I ka ardhur rradha tani të martohet dhe të krijojë një familje. I ka ardhur rradha tani të krijojë të ketë banesën e vet të parë. Dhe për shkak që destini i qyteteve është rritja, do duhet pranojmë që e kemi të pa mundur për të këthyre në qytetet e vjetra romake apo greke, ku muret e qytetit, jo vetëm që ndani qytetin nga lebrozët, po ndani dhe qytetin nga jabanxhit, pra nga ta që ishin të ardhur. Nda e do në besoj që kjo është diçka që do duhet reflektojmë, dhe si do përbalemi me histerinë atyre që vetë, se përsa ko që Tirana shkoj nga 10.000 në 1 milion, do thot që pjesa më e madhe kanë ardhur nga diku tjetër. Dhe pasi bëhen suksesshëm në një nga qytetet tona, janë zërat më të lartë atyre që thonë boll më se qyteti u mbush. A, qyteti nuk ishte mbushur, ku erdhe ti dhe patë ti një mundësi. E dyta, cila është mënyra më e mirë për të menaxhuar qytetet? Unë nuk e di këtë, po zoti kryeministër në mandatin e tij të parë, në mandatin ton të parë, krijoi një energji të jashtëzakonshme me atë që quhej reforma territoriale. Edhe unë nuk e di nëse funksionon më mirë Italia me 8000 ca komuna, ku gjërat janë shumë të vogla dhe mikromenaxhimi është i jashtëzakonshëm, patjetër që është më afër qytetarëve, po a është efikas? Kemi zbuluar që një Tiranë e cila shkoi nga 42 km katror në 1200 km katror, pra fillon në Bismarck Martaneshit ku është baza e NATO-s, mbaron në Kodrat e Ndroqit ku shikohet Durrësi, ku fillon aeroportin e Rinasit dhe me kilometrin 29 të Elbasanit, vërtet mund të jetë pak më dramatike në menaxhimin e një komuniteti shumë më të madh, pa më shumë eficiente. Më përpara kur ne i ndanim komunat një e majt një e djath nga dy anë të lumit, nuk bëi kurrë ura, asnjëherë nuk ndaje se kush do bënte investimin. Kështu që kjo ndoshta është një pyetje. Funksionojnë më mirë zonat metropolitane apo funksionojnë më mirë mikrokomunat që ne shikojmë në Itali? Pyetja e tretë ose dilema e tretë ose provokimi i tretë që dua t'i bëj kësaj konference për ta diskutuar është a kanë vlerë fqinjet dhe vlera e fqinjve është vetëm simbolike, si kjo që ne bëjmë sot, apo ndoshta ka ardhur koha ta mendojmë seriozisht sa e rëndësishme është fqinjësia? Imagjinoni sikur fqinjet tan mos ishin grekët dhe italianët që folën këtu sot, po të ishin rusët. Imagjinoni që të kesh një fqinjë që gjithmonë është duke menduar si do të pushtoj. Mjafton të pyesni kryetarët e bashkive në Ukrainë për gjetur përgjigjen e kësaj pyetje. Dhe krejt papritur diçka që ne e merrnim si të mirëqen fqinjësinë, sot krejt papritur është bërë gjëja më e rëndësishme. Ka shumë rëndësi për suksesin tënd kush janë fqinjët e tu. Ne në një pallat kemi një fqinjë që ndron pllakat ose biden e banjos dhe të shmendet gjithë pallati. Njëri pisanjos në pallat mund të lërë plerat në ashensor ose mos paguaj kuotën e pastrimit dhe të shmëndet një mahalle tërë. Imagjino se çfarë do të thotë kesh një fqinjë problematik. Ne jemi me fat me fqinjësin tonë.
ne jemi me fat me grishin e demokracis, ne jemi me fat me Italin, që ndoshta si antare gështetës, nuk është, gështatës, nuk është forca me madhe ekonomike, ose forca me madhe ushtarake, është pa dyshim numri një, kampion, atë që quhet soft power, forca e but, forca e rilindjes, forca e artit, forca e kulturës, forca e modës, forca e këngës, forca e ushqimit, forca e asaj që quhet dolce vita, gjërave të bukura të jetës. Ndaj dhe do doja shumë që ky të ishte një moment reflektimi për të parë se si ne mund të avancojmë në qytetet tona dhe për të ngjizur akoma më fort komunitetet tona. Dhe e fundi që doja t'ju thoja, nëse do bëja një rezume shumë të shpejt, një minutë të 7 viteve të mia në bashki. Viti par, ne kishim një thatësir ku nuk ra Shqipën, 182 dit dhe i numruam. E vinin ekspertët dhe thoshin, kryetarë mos e vrit mendjen se një herë në 100 vjet ndodhi diçka e tillë. Vitin e dytë pati aq shumë përmbytje ose përmbytje sheshit Skënderbej. Jo vetëm lumi i Tiranës doli kudo, por shumica mahallave tona notonin ujë. Edhe prapë ekspertët thoshin, kryetarë mos u mërzitë se një herë 100 vjet bie ky lloj shiu, do kaloj dhe kjo. Vitin e tretë ra bor në Tiranë, nuk ishte rënë bor që kur unë kisha qenë fëmijë në 85-ën. Edhe prapë tha mos e vrit menjen, do i gjesh dhe bor pastruset, po një herë në 100 vjet do bjerë bor edhe në Tiranë, bie bor në Arabi Saudite një herë në 100 vjet, jo më në Tiranë. Vitin e katërt patëm një pandemi zjarresh, digje çdo gjë, nga gjithë kurora Malidajtit, te kurora e kodrave të Farkës, te kurora e kodrave të Kasharit, Ndroqit, edhe gjithë thonin kryetar mos e vrit menjen se një herë në 100 vjet ka zjarre të tilla, shiko Kalifornin edhe Australin, do kaloj dhe kjo. Vitin e pestë patëm tërmetin. Edhe tërmeti më i madh kishte qenë në 1905 në Shkodër. Edhe prapë ekspertët dolën dritë dhe thanë një herë në 100 vjet do shtrihen pllakat tektonike dhe do ketë tërmete. Pastaj patëm pandeminë që realisht ndodh një herë në 100 vjet, që nga gripi spanjoll i 1918. Edhe prapë ekspertët thanë një herë në 100 vjet taksirat që i zë qytetet edhe vendet tona. Dhe në fund fare që nga lufta e dytë botërore një luftë në Europë, prapë thuajse një herë në shekull që ndodh diçka e tillë. Pyetja është, këto sfida që krejt papritur nga sfida që ndodhi një herë në shekull, janë paketuar në shumicën e mandateve të një kryetari bashkie, një kryeministri, një qeverie, një province, janë aty për të parë forcën tonë apo vulnerabilitetin tonë. Pra, qytetet maten sa shpejt rrëzohen apo sa shpejt ngrihen pasi rrëzohen, edhe kur nuk është faji tyre. Dhe unë besoj që provokimi i fundit është si mund t'i kthejmë sfidat në mundësi. Si mund të kthejmë ashtu siç bëm në Tiranë, sfidën e thatësirës për të pasur ndoshta projektin më revolucionar të ujit në Tiranë, sidomos në këtë Tiranën e madhe që trashëguam pas kësaj reforme të mëdhaje. Për çështjet e përmbytjeve e kthyem në mundësi se si bashkë me qeverinë të mund të rehabilitonim të gjithë lumenjtë dhe të gjithë ata që sillnin prurje, prenjë që sillnin prurje në Tiranë për të pasur sot një qytet që nuk ka parë më përmbytje në 6 vitet e fundit. Si të kthenim sfidën e zjarreve? Për të kuptuar që qytetet kanë nevojë të ofrojnë shërbime edhe në periferi, kur vjen puna tek mbrojtja e jetës qytetarëve apo të mirave bujqësore. Si të kthejmë sfidën e tërmetit, me iniciativë të kryeministit ne ftuam arkitekt kryesisht nga Italia, Stefano Boeri, Marco Casamonti, për të krijuar lagje të reja të një qyteti jo 15 minuta, po 5 minuta, ku të gjitha shërbimet janë aty dhe për ta kthyer këtë tragjedi në një mundësi fantastike. Sfida e pandemisë, se si ne mund të kontrollojmë më mirë shëndetin publik, se si mund të komunikojmë më mirë, se si mund të testojmë popullatën për gjitha viruset apo për gjitha nevojat që mund të kenë aspektin shëndetësor. Edhe sidomos me sfidën tani, sfidën e luftës. Shumë njerëz mbajnë mend edhe në bisedat që kemi bërë me Edin, thoshin, ne nuk kemi Holanda, ne nuk kemi Kopenhagen. Ku din njerëzit japin bicikletave në Tiranë? Krejt papritur në Tiranë ka trafik në kursin e bicikletave, sepse dhe Holanda dhe Danimarka në krizën e OPEC-ut të 73-shit e kthyen në një mundësi dhe tha nuk do varet jeta jonë dhe lëvizja jonë nga çmimet që vendos një kartel i disa sheikëve në një zonë të largët. Fatin e lëvizjes qytetit tona do ta kryejmë vetë dhe qytetit ndërtojmë për njerëzit, jo për makinat. Edhe unë besoj që nëse të gjithë ne angazhohemi, jo vetëm për këtë fqinjësi të mirë, por ashtu si Edi dhe qeveria e tij kanë stimuluar ta kthejmë çdo krizë në një oportunitet fantastik për ndryshuar mënyrën e jetesës dhe për dalë më të fortë se ç'ishim kur urzuam, do ishin ide të mirëpritura dhe do isha shumë kurioz të dëgjoja edhe nga qytetet e tjera. Ishte një kënaqësi e veçantë. Ju falenderoj me gjithë zemër për ftesën. Shumë faleminderit.